të gjagi? Të... Apo përpiqet që ajo shtrik të na vrasne të gjithve këtu? Ignia... Si që pritin nga prishteresha e zjarit? Unë mendova se ti the që do të bënim një shpërtim zjari dhe do të shkatrojmë gjithçka. Nuk mund të abuj kaq lehtë, më jepni më shumë kohë. Po përpiqet që të presim dhe pak, ndërkohë që njerëzit po largohen? Sa idiotë që je. Nuk e kuptoj si ke guxim që të na mashtrosh. Lërni të lirë, një sjellje e tillë tashmë priti nga ajo. Por ajo nuk do të prish dot planet tona si të qoftë. Duket gjatë jetën e këtyre patetikve, nuk do të thot asgjë. Veçanërisht atë djalin flokuq që injoron dëshirat tuaj. Ata gjithashtu kanë për të ardhur në këtë rrugë, përfundimisht. Dhe kur të vinë, ti do t'i esh ajo që do t'i vrasësh ata të gjithë! Me gjitha të, nëse përpiqesh që të ndryshosh sërish në planet tona, unë personalisht do t'i shkatroj të gjithë këtu! Mendoj se ka që ishte. Nuk kam shanse që të bëj asnjë gjë. Koha tashmë po afrohet. Sa po të dal nga hiri Zoti i madhërisëm demon? Askush në Eliros nuk do të na pengoj gjithashtu, dhe kjo është shumë e sigurt. Thërë ushtria ime demonike do të shkatrojë qetë një herë për gjithmonë. Çfarë fuqie, mendova se templi do të shembet mbi ne. A mendoni se Elsordi është i sigurt? Unë ende mund të zbuloj sinjalet e jetës së tij.
Prania demonika është më e fort këtu. Ata duan të jenë fshehur diku në këtë vend. Lu mund ta gjesë shpejti gjithashtu. Lu, a mund t'i ndihesh pranit demonike? Shumë e çuditshme. Unë e ndjej aromën e tyre, por çuditërisht nuk mund t'i gjej. Nuk mund t'a besoj që po mbështetemi në një metodë kaq primitive. Çfarë ke ti, more? Jo, asgjë nuk ka. Vetëm duro pak me të, Edi. Lucila dhe Cil kanë thënë se ndjen praninë demonike këtu, kështu që ata mund të gjejnë diçka së shpejti. Edhe nëse ku përmbajtësi është gjysmë njeri, ju duket se harroni se fëmija është vetëm një demon. Nuk e mendoja si ishe kaq budallasa të shoqërohesh me një demon. E vërteta është se e di që demonët janë armiqtan, Edi. Por ne kemi nevojë për ndihmën e Lucelës, për të gjetur Eskarin. Kjo është e gjitha. Dhe pata një ndjesi se Lucila është ndryshe nga demonët e tjerë. Me këtë lloj mendësie e thjeshtë, duke vazhduar ti gjithmonë të bën që ti besosh njerëzve të gabuar. Duhet të ke qenë një arsye fort pse Ignia shkoi në anën e demonëve. Nuk e kuptoj pse po mbron dikë që të ka tradhtuar në mënyrë flagrante. Unë i besoj asaj sepse ajo është shoqja ime. Ignia mund të na kishte vrarë në çdo moment ne. Por ajo nuk e bëri. Kështu ne mundem të shpëtonim priftërishat e tjera dhe fshatarët. Tja, shoqe, kjo është një budallik që po dëgjojnë aty. Ignia nuk të konsideron si një shok. Thjesht ajo të përdori me shumë lehtësi, pse nuk e kupton se qëndrimi yt zemërbut të bën një objektiv të lehtë ndaj të tjerëve, Elsord. Edhe ti, Edi, kështu je? Çfarë? Elsordi është me të vërtet një person shumë i mirë. A i më pranoj mua pas një diskutim. E po kjo është sepse Elsordi është me ndje letë. A mendon se vëlla im do tjetë aty kur të gjejmë selin e demonëve? A do të përballesh me të nëse ti mundesh? Po, por të mos lëndohen njerëzit e pafajshëm. Unë do të ndalë vëllain tim dhe demonët e tjerë personalisht. Ne jemi këtu gjithashtu, kështu që nuk është e nevojshme të përballesh vetëm. Jo, unë tashmë ju kam një borxh. Ky është një problem personal. Kështu që unë nuk mund t'ju përdor në këtë mënyrë. Ti nuk po na përdor as pak. Çfarë po thua? Atëherë, apo përpiqesh të na përdorësh, Edi? Apo jo? Ti nuk je i tillë. Unë të besoj plotësisht ty, Edi. Kjo vlen edhe për Ignian, Lu dhe Siel gjithashtu. Sigurisht që ne të gjithë kemi synime të ndryshme. Por ne mund të ndihmojmë njëri tjetrin për t'i përmbushur ato synime. Kjo është miqësia e vërtet. Unë dua të ndihmoj Ignian. E di që ajo ka qëllime të mira po ashtu. Kjo është arsyeja, Edi. Pse dua që edhe ti të më ndihmosh si një mik i vërtet. Sa kokfort që je. Nëse ke nevojë për ndonjë gjë, vetëm na trego, Edi. Jam i sigurt që mund të të ndihmojmë. Nuk besoj se kam nevojë. Miqt nuk e përdorin njëri tjetrin. Ata thjesht bëhen ndihma jote. Dikush që ne njohim, ma tha dikur këtë. A do t'jem me gjendje unë që t'u ndihmoj? Ti ndoshta po e kupton më së miri se çfarë po kalon ti tani tashmë. Sepse si ti, ai duhet të luftoj dikë që nuk do të donte ta luftonte. Ja ku në erdhi Elsordi, djema. Luaj, gjetë selin e demonëve? Unë nuk pash asnjë demon këtu. Lu mendoj se diçka nuk ishte në rregull, kështu që u kthyem. Unë po ashtu po ndiqa aromën e tyre, por prania demonike çuditërisht u venit. Edhe unë gjithashtu jam duke ndjerë një prani demonike këtë votull. Ha? Po, e drejt!
Çfarë do të thuash? A janë të gjithë në rregull? Po, jemi mirë. Ne jemi mirë. Ashtu siç mendova, ata ishin pikërisht shumë pranë nesh. Shpella e madhe duhet të jetë kështu. Atëherë le të shkojmë. Ha. Ma lini mua këtë gjë. Ha! Ha? Hej, Hara! Përgatitu një tashma. Më në fund ne kemi gjetur hyrjen, por neve na prisnin demonët. Unë nuk do të tregoj mëshirë për ata që kanë qëllime të këqija. Atëherë, a mund të ndodhet këtu Ignia? Prit pak, çfarë është ajo? Herën tjetër në Elsort sulmi kundër demonëve, episodi 9, një mendje e ngatërruar. Eskar, nuk mund ta besoj se i pamatur është ai.